Rritja e numrit të prekurve nga viroza testinës ka shtuar interesin e qytetarëve për aplikimin e vaksinës së gripit. 10.400 persona deri më tani në qarkun shkodër kanë aplikuar këtë vaksin. Që për nisës e procesit janë vaksinuar personelit mjekësore dhe grupet e rezikuara si të moshuar dhe të sëmurët kronik, shprehet Arben Xhabia, kur vaksinator në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor në shkodër. Normalisht ne kemi fillu vaksinimin ndaj gripit qysh në datën 15 tetor. Relativisht vaksinimi ka shkuar mjaft mirë, deri në këto momente janë të vaksinuar rreth 10.400 persona, domethënë një numër i konsiderueshëm vaksinimesh ndaj gripit. Vaksina gripit bëhet normalisht për gjithë personelin shëndetësor, për mësuesit, për edukatorët, për personat që kanë sëmundje kronike dhe relativisht ka shkuar mjaft mirë vaksinimi. Të gjithë personat pothuajse me sëmundje kronike janë të vaksinuar. Të gjithë personat nga 6 muajsh e lart mund të kryejnë vaksinën antigrip, ndaj kur vaksinatori Xhabiaj i bën thirrje qytetarëve të vaksinohen. Në këto momente që flasim mund të vaksinohen dhe personat e tjerë, të cilët vit mas viti kanë pas shqetësime nga gripi, jo vetëm ato që kanë sëmundje kronike, se besoj që gjithë personat që kanë pasur sëmundje kronike janë të vaksinuar në këto momente që po flasim. Normalisht edhe vaksinën e Covidit mund ta marrin moshat për këtë moment që flasim nga moshat 12 vjeç, po gjithmonë të shoqëruar nga prindi. Dhe vaksinën e gripit mund ta marrin gjithë fëmijët, po 6 muajsh mund ta marrin. Bëj thirrje gjithë personave që të mund të shkojnë të vaksinohen pranë qendrave shëndetësore, duke filluar që nga moshat 12 vjeç. Procesi i vaksinimit me vaksinën e gripit ka nisur që në muajin tetor të vitit të kaluar dhe paralelisht me këtë proces në të gjithë qendrat shëndetësore të vendit po kryen dhe vaksinimet kundër COVID-19.